Rikthehemi drejt për drejtë, të nderuar shikues, do të ndiqni tani një konferencë për shtyp të ministres Delina Ibrahimaj, ministre e Financave, ka nisur ndjekje. Ministre e Financave dhe Ekonomisë ka është angazhuar të bëjë konferenca mujore me qëllim analizën e të dhënave më të fundit makroekonomike. Të dhënat më të fundit që do të prezantojmë sot lidhen me vitin 2021, fundin e vitit 2021, duke qenë se kemi bërë publikimin e të ardhurave dhe shpenzimeve, ndërkohë që do të paraqesim dhe disa të dhëna për janarin 2022, duke u munduar që të bëjmë një analizë të projeksioneve për periudhën afatmesme. Siç duket qartë, të ardhurat dhe shpenzimet janë rritur në krahasim me një vit më parë. Respektivisht, të ardhurat gjatë vitit 2021 janë rritur me 20% në raport me vitin 2020 dhe me 11% në raport me vitin 2019. Dua të theksoj këtu se kjo rritje ka ardhur si rezultat i ecurisë së mirë ekonomike, por edhe si rezultat i mirë administrimit fiskal. Gjatë vitit 2021, ne Ministria e Financave dhe Ekonomisë nuk ka ndërmarrë asnjë rritje taksash, e cila mund të ndikonte në këtë rezultat pozitiv. Nëse do t'i referohemi shpenzimeve, ato janë rritur me 21% në krahasim me vitin 2020 dhe me 11.2% në raport me vitin 2019. Dhe këtu më lejoni të ndalem duke theksuar se kjo rritje e investimeve është materializuar në rritje ekonomike dhe vjen si efekt i një politike të qeverisë shqiptare, të politikë kundërciklike, e cila ka nxitur stimulin fiskal, ka nxitur investimet me qëllim nxitjen e kërkesës dhe të rritjes ekonomike. Në drejtim të ardhurave, performancën më të mirë ka pasur tatimin mbi vlerën në shtuar, i cili është paraqitur me rritje me 24% në krahasim me një vit më parë dhe me 22% në krahasim me vitin 2019. Kjo është një shenjë mirë që konsumi është duke u rritur, dukshëm me një krahasim me nivelet e para krizës. Gjithashtu, më lejon të theksoj edhe një herë efektet e mirë administrimit fiskal. Një tjetër element i rëndësishëm në rritje janë dhe shpenzimet pra të ardhurat nga fondet speciale, të cilat janë rritur me 13.6% në krahasim me vitin 2020 dhe me 12.7% në krahasim me vitin 2019. Kjo është shenjë që punësimi ka pasur një trajektorë rritëse e cila është ndjekur, ka ndjekur zhvillimet e treguesve kryesor ekonomik. Përsa i përket shpenzimeve, mbetet për të theksuar rritja e shpenzimeve kapitale, të cilat janë rritur me 31.4% në raport me një vit më parë dhe me 15.8% në raport me vitin 2019. Siç e theksova, kjo është pra rritja e shpenzimeve kapitale, ka qenë një politikë ndërmarrë nga qeveria shqiptare për të dhënë efekt në rritjen ekonomike. Dhe janari këtij viti, në drejtim të ardhurave, ka të dhëna shumë premtuese. Të ardhurat në raport me të njëjtin muaj, një vit më parë, pra në janar 2021, janë rritur me 29.47%, ku zëri kryesor në rritje është tatimi në vlerën e shtuar, i cili është rritur me 35%. Kjo është në shenjë që konsumi vjen të rritet. Pashtu, si që teksova më parë, të ardhurat në fondet speciale, që përfshim sigurisht të ardhurat nga kontributet e sigurimi në shëqërore, një arritur me 14.58% në krahasim me janarin me dhjetorin e një vitit më parë, dhe këto janë shifra që të regojnë që punësimi ka ardhur në rritje, por dhe formalizimi ekonomisë ka ardhur në rritje. Arsyet kryesore të rritjes të ardhurave vinë nga faktorët të ndryshëm. Me gjitha të, unë duhet peksoj reformat e qeverisë dhe duhet të ndalim në reformën e fiskalizimit. Si pas të dhënave më të fundit, 89.4% e bizneseve, e biznesit të madhë, ka filluar procesin e fiskalizimit, ndërkohë që 87% e biznesit vogël, gjithashtu ka filluar procesin e fiskalizimit. Bizneset që kanë përfunduar procesin e fiskalizimit dhe janë të afta të lëshojnë një faktur, janë 72.309. Gjithsej, për periudhën për këtë vit janë lëshuar 198.000 milion fatura. Për të parë efektet e fiskalizimit, në fakt jemi munduar të bëjmë një analizë me ecurinë e qarkullimit në gjashtëmujorin e dytë të vitit 2021 dhe kemi krahasuar atë me qarkullimin e gjashtëmujorit të dytë
të vitit 2020 dhe me ato të vitit 2019. Në rritje, janë paraqitur të ardhmë të dhënat e qoftimit me 13% në krahasim me 2019 dhe me 22% në krahasim me 2020. Sipas analizave të kryera nga Ministria e Financave e Ekonomisë, 3-4% të kësaj rritje vjen si efekt i reformës së fiskalizimit dhe të mirë administrimit fiskal. Një arsye tjetër e rëndësishme për rritjen e të ardhurave është rritja e fortë ekonomike në raport me vitin 2020, ku për 9 mujorin e parë të vitit, pra në mesatarja e 3 mujorëve, kemi një rritje me 10.33% në raport me një vit më parë. Sektorët kryesorë që kanë kontribuar në rritjen ekonomike janë industria dhe tregtia me 2.57% dhe me 2.12%. Nëse do të referohemi për rritjes ekonomike sipas sektorëve, sektorët që shënuan rritjen më të lartë ishin industria nxjerrëse dhe përpunuese me 24.5% dhe ndërtimi me 22%. Po të kryemi analizë si pas pra rritjen ekonomike si pas metodës së shpenzimeve, të gjithë zërat kanë pasur një rritje të fortë, ku vlen të përmendet formimi bruto e kapitalit fiks me 21%, i cili përafron investimet, dhe eksportet me 64%. Duket qartë se investimet dhe tregtia janë motorët të cilët kanë krijuar kushtet që ekonomia shqiptare të dalë nga kriza. Përgjatë 9 mujorit, bazuar në të dhënat e Eurostat, Shqipëria ka qenë një ndër vendet që ka pasur rritjen më të lartë në rajon, duke u bashkuar Kosovës dhe Malit Zi. Por, ndryshe nga këto vende, ekonomia shqiptare gjatë vitit të kaluar nuk ka pas një rënje aq të fortë. Rritja ekonomike në vitin 2020 në Malit Zi ishte -15.3%, ndërkohë në Kosovë ishte -5.34%. Pra, duke rrugëritur efektin e bazës, Shqipëria ka patur një rikthim ekonomik më të fort nga krahasuar me të gjithë vendet e rajonit. Nëse do të hedhim një vështrim treguesve më të fundit të borxhit publik, pavarësisht kalimit të dy krizave të njëpasnjëshme, ajo e tërmetit dhe COVID-19, borxhi publik në fund të vitit 2021 është stabilizuar në nivelin 78.1% të produktit të brendshëm bruto. Ky vit pritet të ketë të iniciojë një trajektorë rëndëse të borxhit, e cila do të vijojë të përgjigjet periudhën e fatmesme. Borxhi është më i ulët se parashikimi i fundit të Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë kishte bërë në fund të vitit 2021 prej 80.1%. Sigurisht që ky ka ardhur si rezultat si i performancës së mirë në të ardhurave, i cili ka rezultuar edhe në një rënje të deficitit, pra deficiti është materializuar në një nivel më të ulët se sa ishte parashikuar në fund të vitit. Në fund të vitit ne kishim një parashikim prej 6.8%, ndërkohë që deficiti ka shënuar 4.8%. Nëse do t'i hedhim një vështrim tregtisë jashtme, pam dhe gjatë analizës produktit të brendshëm bruto me metodën e shpenzimeve, që tregtia jashtme kishte rezultate dhe performancë shumë pozitive. Eksportet janë rritur gjatë gjithë vitit 2021 me 35.6% në krahasim me vitin 2020. Kjo histori pozitive e eksporteve është materializuar si në rritje të eksporteve në vlerë, ashtu dhe në rritje të eksporteve në volum, dhe ka vijuar dhe gjatë janarit të vitit 2021. Pra, në janar të 2022-shit, eksportet në krahasim me janar në 2021-shit janë rritur me 21.13%, dhe në sasi, ato janë rritur me 3.7%. Pra, eksportet janë rritur pavarësisht çmimeve të rritura. Në të njëjtën linjë, dhe importet janë rritur gjatë vitit 2021, në krahasim me vitin 2020, me një mesatare për 31.98%, si në sasi, ashtu dhe në vlerë. Janarin ka vijuar të ketë performancën pozitive të importeve, me një rritje mesatare për 27.28%. Përsa i përket financimit të investimeve dhe financimit ekonomisë, sektori bankar është paraqitur me një rezultat pozitiv në fakt gjatë gjithë viteve të fundit. Stoku i kreditës në dhjetor të vitit 2021 arriti vlerën 667 miliard lek, me një rritje prej 17% krahasuar me periudhën e para pandemisë. Vetëm në muajin dhjetor,
ndërmarrjet private jo financiare në vend morën 26 miliard lek kredi të kryesuara nga sektori tregtisë dhe ai ndërtimit. Numri bizneseve të reja gjithashtu reflekton ambientin e favorshëm për zhvillimin e aktivitetit ekonomik. Sipas raportimeve të qendrës kombëtare të bizneset, në vitin 2021, numri bizneseve të reja ishte 3200 biznese më shumë në krahasim me vitin e mëparshëm. Ndërsa vetëm në janar të vitit 2022 raportohen 2144 biznese të reja. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve në janar të vitit 2022 raporton 117.000 biznese aktive në vend. Pra, pavarësisht përshtirësive të paraqitura gjatë dy viteve të fundit, numri bizneseve aktive në vend ka ardhur në rritje të vazhdueshme. Zgjerimi i aktivitetit ekonomik është shoqëruar me përmirësim të mëtejshëm të treguesve të tregut të punës. Në tremujorin e tretë të vitit 2021, shkalla e papunësisë ishte 11.6%, në rënje me 0.5% në krahasim me një tremujor më parë. Nga ana tjetër, shkalla e punësimit ishte 62% në tremujorin e tretë të vitit 2021, në rritje me 1.3% krahasuar me tremujorin e dytë të një viti të pati viti. Të dhënat e raportuara nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve tregojnë të njëjtin trend. Në dhjetor të vitit 2022, u raportuan rreth 700.000 vende pune me rritje me 5.000 vende pune më shumë në krahasim me një vit më parë. Sektorët që dominonin ishin shërbimet, me rreth gjysmën e të punësuarve, të ndjekur nga tregtia dhe prodhimi. Tendencat përmirësuese në tregun e punës dhe rritja e kërkesës për punë janë përkthyer gjithashtu në rritje të pagave. Paga mesatare në tremujorin e tretë të vitit 2021, sipas listave, ishte 56.435 lek, në rritje me 6.9% në krahasim me një vit më parë. Gjatë viteve të fundit, qeveria shqiptare ka ndjekur një politikë stimuluese në drejtim të rritjes së pagave. Megjithatë, gjatë gjithë rritjeve të pagës minimale, kemi qenë të kujdesshëm që këtë vendimarrje ta marrim duke marrë në konsiderat zhvillimin e aktivitetit ekonomik, duke mos dashur të cënojmë rritjen e produktivitetit në vend. Dua të theksoj se rritja e pagës minimale në vend është përkthyer dhe ka pasur një ndikim pozitiv si në rritjen e pagës mesatare, ashtu edhe në rritjen e punësimit. Pra, politika ka pasur efektin e duhur. Rimëkëmbja e kërkesës, përmirësimet në tregun e punës dhe rritja e pagave kanë shtuar presionin inflacionistë në vend. Megjithatë, rritja e inflacionit gjatë muajve të fundit është materializuar kryesisht nga rritja e çmimeve të konjunkturave ndërkombëtare. Në muajin janar të vitit 2022, inflacioni arriti vlerën 3.7%, ndërkohë që kjo vlerë është ndjeshur më ulët se mesatarja bashkimit evropian me 5.1% apo dhe inflacioni në vendet e rajonit. Norma inflacione në Shqipëri para ndikohet kryesisht nga çmimet e konjunkturave ndërkombëtare. Megjithatë, sipas një analize të Bankës së Shqipërisë, për gjatë gjithë vitit 2021, inflacioni importuar ishte 46%. Pra, pjesa më e madhe, 46% e rritjes së çmimeve në vend ndikohen nga çmimet e huaja. Në vijim, ne presim që oferta të përshtatet rritjes së kërkesës dhe pritshmëritë janë që në gjysmën e dytë të vitit 2022, çmimet në vend të stabilizohen. Duhet të theksoj dhe duhet të ndalem tek çmimet e karburanteve. Duhet përmendur që karburantet kanë efektin më të lartë të inflacionit importuar, pra të çmimeve të rritura në gabinaturat ndërkombëtare. Çmimi i naftës në vend është rritur nga mospërputhja në tregjet ndërkombëtare midis kërkesës dhe ofertës së limituar. Pra kërkesa është shtuar të ardhur nga aktiviteti i shtuar ekonomik, jo vetëm në vend, por në gjithë vendet e rajonit dhe ofertës së limituar për të mbuluar të kërkesë. Nga ana tjetër, çmimi i gazit u rrit me ardhmën e dimrit dhe stoku i ulit i gazit, stoku ul në vendet europiane. Rritja e çmimit të gazit sodi gjithashtu rritjen e çmimit të energjisë elektrike, duke qenë se 1/5 e prodhimit të energjisë elektrike në Europë bazohet në gazin natyral. Çmimit e energjisë elektrike në vende si Italia dhe Gjermania, që nga fillimi i kësaj krize energjetike, pra që nga fillimi i vitit 2019, janë rritur me gati 500%.
Megjithatë, në vijim, të gjithë parashikimet ndërkombëtare parashikojnë uljen graduale të çmimeve të naftës dhe të produkteve të energjisë elektrike në periudhën afatmesme duke filluar nga 6-mujori i dytë i këtij viti. Në përmbyllje, do të theksoja se ecuria e vitit, ecuria ekonomike e vitit 2021 dhe të dhënat paraprake të vitit 2022 reflektojnë një dalje të Shqipërisë nga kriza e pandemisë të tërmetit dhe një rekuperim të shpejt të aktivitetit ekonomik. Të ardhurat, treguesit e punësimit, treguesit e tregtisë jashtme janë pozitive dhe na bëjnë të mendojmë se parashikimet tona për një rritje ekonomike për vitin 2022 në nivelin 4% janë të qëndrueshme dhe plotësisht të arritshme. Gjithashtu, duhet të theksoj që politikat e ndërmarra nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë do të synojnë uljen dhe reduktimin e borxhit publik dhe konsolidimin e financave publike, duke synuar një nivel borxhi me 75% të prodhimit të brendshëm bruto në fund të vitit 2024. Unë falenderoj për vëmendjen dhe nëse keni ndonjë pyetje, jam e dashur të përgjigjem.